Po me ekipin kombëtar, ju që luni jashtë, nuk ka në Ftesë? Apo nuk ju llogarisin? S'na llogarisin në çunat. Se në çunat lëvizshëm, duhet të çunat e babit marrin te kombëtarja. Nuk dëgjoj. Kërkojnë çunat e babit te kombëtarja. Si çunat e babit, se kuptoj. Mas mbos ulçen, tash se ti un. Si kërkojnë çunat e babit? Po çunat e babit që kanë lidhjet e veta. Ne s'kena lidhje, kena çamë zotë. E meriton të lush në ekipin kombëtar? Po për momentin normal që se meritoj se ka lojtar që janë Xhimshiti, Kumbulla, Ismaili, po të pakën. I grumbullum po. Ti je edhe un aty. I grumbullum. I do shancat. Pse mos kush si do shancat?